Meu mãe disse, eu não sei lá. Vai na fundo. Onde é que a mente de tima é que tu te expia? Dhe bëhet shumë që në pikë të mëngjesit. Dhe më në fund e fillova vlogun, po e filloj kështu me ditën e sotshme që është një ditë shumë e gjatë dhe do ju marr me vete gjatë gjithë ditës. Dhe hopefully po më bëshet më nga ta postoj në fund. Tani të filloj unë me larjen e fytyrës. Ky është larjen, është e puritës. Është i mirë, është thjesht provës. Ok, jam mbaruar me hidratuset. Zëri ndoshta shumë i ullët, sepse unë nuk dihet problemi me zërin. Dhe ta dini ju, unë bëj një herë gjithë fytyrën, pastaj laj dhëmbët, që është mrapsht komplet, po. Dushi u bë, do bëhemi gati tani avash avash për TikTok eventi. Edhe fillimisht do filloj me trupin, lëkura im është aq e thatë sa nuk ka asnjë gjë që i bën punë. Dhe nëse e lë pa lyer, më rripet lëkura. Nuk e di nëse kam ndonjë bashkëfuajtëse, po ky është problemi im më i madh që kam lëkurë të thatë. Unë po përdor këtë body lotionin e Ted Baker. Dhe ka një aromë, këtë ditë, domethënë nuk duhet të ketë aromë, më di që e mirë është të mos ken aromë, por ka një aromë. Kam zgjedhur sot një kostum që juve të ta shikoni dhe mendoj të ta pëlqeni shumë, është baby rose ngjyra dhe është tre pjesë, ka një xhaketë, një pal pantallona dhe një bust brenda. Shumë i bukur. Mendoj që do t'ju pëlqej shumë, por gjithsesi do ta shikoni edhe do më thoni më vonë. Nuk po i ndjerim si i luajm këmbët se mos më kap YouTube-i për ndonjë gjë inappropriate. Okej. Tani, si për fund, përdorë, gjithmonë ja unë kam thënë që përdorë këtë Love Spell të Victoria's Secret. Qofë se keni ndërmend që të merë një, Victoria's Secret Love Spell është, këti, ja ka më të mirë. Prapë nuk duhem përdorë që se keni kurësat, për nejse. Do t'ju të regoj pak se qëfar bleva djep. Që ka të gjithë të gjithë të vëtë sklaka të rozën këtu, ka të këtu, kjo lullja është ka që kjutë. Kishtë të ujtë, ta. S'kishtë të ujtë? Një lëj e kukë, e shklava një ka skrimin, nuk e ditë me të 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 Ja dhe vaj nuk se që të përdorim. Edhe të ta shikojmë tani se si duket. Të ta përdorë pak të krau për ta treguar. Vetëm për ta treguar se nuk të ta vendosim gjithë në video. Dhe 3-2 orë duke vendos vajnë.
Ja si duket, ky është edhe për flokët gjithashtu, që se do një të përdojnë. Të shojmë pak. Ja ndryshimi. Nuk ti. Kjo ka kia është e shilja. Më pëlqen kjo edhe kjo. Është shumë e errët. Kjo edhe kjo. Mirë. Të skuqjo dhe këtë dhe këtë. Që të përëbija, së më thanë që janë shumë mirë, janë kështu. Po kërë me bëgë e ti, më grisë kanë e të kësyri. Nuk është përëbija. A, okej, mirë, tash. Është një furgjë barbone e hëmës, për ndaj më kam dy orë që më ndojmë të sfumoj dhe nuk sfumoj. Po, pëse s'morët përëbija së mjët? Duhet për më vone, ja. Për qëf? Për qëf unë? Bëllëmën një herë. Kam qenë në ekskursion edhe do në shoqja ime që të bëja vetullën. Në do në doja me i bë vetullën gjoja mirë dhe djerë ka ishtë të trash dhe skandalose dhe ajo nuk erdi kur dollëm atërë në ekskursion dhe nuk i pëshirë i vetë. Seriozisht të kërë? Tam. Për që rafë këshu? Të zja si qëkë të lartë. Do të zja si qëkë? Kumë e veshë? Ndje të më shkëpu të në gjithë se të së tina. Në gjithë se të së tina, ve? Në gjithë. Nëzjerë? Më nëzjerë të të simetrikë? Jo, jo, unë nuk nëzjerë simetrikë, unë nëzjerë... Do të nëzjerë në motra, jo, binyake? Për që? Më përqen. Dhe të afshimi që këtë pjesën fund që të bëhet bisht, po me vonë. Ta një kalëm kësion e tjetër. Njërë, s'ka dalë kesh. Au, po këtë është. Piku. Ka një pas 5-5 minuta poshtë, se më erdi një përësi për një bashkëpunim. Dhe ke i pus 5-10 minuta poshtë. E më vishër. Sa se të mënë. Morëm përësin. Më si përësi ja u tregoj. Dhe luku finalë. Ishku! Po shumë shpesh, po jam e bukur që si. Pësha imi!